Qe vllai Albin Kurtit, shikoje. No puedes sin México. Ti pa Meksikën nuk rri asnjëherë në botë. Hajde këtu, hajde përqafoj. Hajde këtu. E, A ta Meksikën? Po. Ti dashë me dhomë me taku ambasadorin vetëm shqiptar, Ambasadori shqiptar. vllai Albin Kurtit. Armando Kurti. Po, Armand. Edhe pse nga Armand Kurti, edhe pse nga Burreli, vllai i Albin Kurtit. A e kemi vlla, pa ti. Qa Si mund? bërtasim na shqiptarët tranum tu. Hola. Los albaneses grita mucho. Grita mucho, los mexicanos también. Qysh erdhe ti? Erdha prap, erdha, si je, dale del diell pak shoh. Del diell pak shoh, vlla. Ty duhet me ta bë ti një video tash se s'ka val. Këtu çka je tu bë këtu? Ja kush e si erdhe ti, ti, ti. Me Pa per- të artu më duket apo jo? Më duket që po. E, Ta shpjegoj, ke biznesi jot i ç'më dhon ty vetë si. Perde, dyshemeja, shesim xhama, shesim ndryshe këto, çan këto dysheme, drase. Këto për si thar, Gjitho ma perde- pllaka, gjëra gjitho po. Perde janë gati për tik për një hotel në Punta Mita e ka emrin. Po? Është hotel Four Seasons. Ku është ky hotel vend? Four Seasons është edhe nga Porto Vallarta. Ah, ka bregdeti për Pacifiku do. Four Seasons është në gjithë botën. Po, Four Seasons hotelin natyrisht. Ja, E gjithë kemi edhe në hotelet- Kosovë Four Seasons, edhe në Shqipëri. Gjithë hotelet do ikin atje, po presin edhe ca të tjera bile, do mushet këtu deri këtu lart. Ah. Plot. Gjithë to janë mostrare që shesim perde. E, kështu. A je ky biznes është i yti, bashkëpunon me Është me tjerë? një ortak meksikan. Po. Po, kemi çka kemi 17 vjet, 18 vjet bashkë. Wow. Po. Ç'të biznes e bën, a? Po. Si ja fillova me këtë biznes? Një daja nuses time, Po. U merrte me këtë punë, erdha kotu një ditë, tha, qa bo? Jo, thash unë do... Hiq asi gjë, s'po punoj. Ha? Hajde punon me ne, po i ke thash unë s'di spanjisht. S'di gjë. E, jo, tha se të thëjë unë, mos kemi hajde, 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 hajde. Vazhdo, shkosha ke klientët, i shikosha që shifshin, që flishin anglisht, Po. ju shitja anglisht, jo spanjisht. Po. E pastaj vazhdova e kapa shpejt fare spanjishtin, pa problem. Domthon, e, Shumë lehtë. ju jeni nga Burreli. Nga Burreli, po. Si përfundove në Meksik? Si përfundova në Meksik, shkoj isha në Kanada, edhe u njofta me nënën e kalamajve atje, edhe u kthym në Greqi një vit. Po. Erdhëm prapë në Meksik, thash shikojmë si duket, e ngele këtu pastaj. Më thonë, prej Shqipërisë në Kanada, Ha? në Greqi? Jo, nga Greqia në Kanada. Ah, i ke, ke në Greqi. Kam një 10 vjet në Greqi, unë, po. Ah, më ke Po, hiri shumë. 9 vjet, po. Në Greqi, nga aty pastaj në Kanada. Aty pastaj u njofta me këtë meksikanin. Meksikane, i ke Po, tre fëmijë me të apo jo? Tre fëmijë, po. Edhe tash je që sa vite je në Meksik? E, gat 19 vjet. 19 Gati vite. po mush 20, po. Ah, ti vitin kalum ke qenë në Shqipëri, për pak s'u Po, takuam. jo, ishim tash në vitrimi fjalë, po. Për Po, pak s'u takuam. Për po. pak, e vërtet, e vërtet. Po, E po, sa po shkon për shembull rroga këtu? Mesatare Po, ne tash përafërsisht? Rroga, këto që punojnë me ne marrin rreth 10.000 peso në muaj, që janë rreth 500 dollar në muaj. 500 dollar në muaj. Po. Plus pastaj që janë këto për vitri që ju jep këto Bonuse, shpërblime, po. Edhe tash në maj kanë ca bonus tjera për punë taksash. E ti ma një 5 herë më shumë, a? Okej, Ah, bravo. 5 herë më shumë? 5 herë më shumë. Varet. E, pare, pare. E, Ar, po shumë mirë tre kalamaj lipin am babi, babi, am pare. Bukur. A, bukur, bukur. De que es un influencer de Albania que viaja por el mundo. Entonces necesitamos un café chingón acá, bien bonito. porque lo Chingon traje. kafe, no quiere chingon kafe. Mira aquí donde estás. Un café chingón. Chingon kafe, çfarë më thon shqip chingon kafe? Na lazo. Café, si mund i themi në chingon? Si thon shqip chingon? Di mër, chingon nuk përkthehet kollaj, jo. Kafe Ekstra, special. Sa është një espresso këtu? A kështu edhe, ta Mirë, bukur. No. ¿Quieres un espresso doble cortado? No, no quiero esta, quiero un latte. Oh, ok, un latte. Latte. Que es más barato, un latte más barato. Que ahora no tenemos dinero. Ay, no, no, más barato no. ¿Qué pasó? más barato. No, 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 no. Mi thon malir diçka, malir diçka. Po, po, jo. Si me mos fal, po thon, mos fal. Mos ja fut malir. Qa- Vesh porosit. Ti porosit kafe. Sa është një espresso këtu? Po, 25. sa është espresso? Jo, është sa kushton 25. 25, 25 peso, po 25 peso janë 1 dollar 20. Më thon një euro. Një euro, 10 një euro. centes, po. Qa ashtu? U, lirë që ka. A ver qué Wow, ke, qa më bone këtu? ¿Qué, qué? Ke esto, mono? ¿Qué les ha hecho? Un ratoncito, un conejito. Një lepur që më ka bo. Ka bo lepur. Si, ta ka bo lepur. Lepur meksikano. Që lepur meksikano ka? E, me bisht apo pa bisht tjetër? ¿Cómo ves? No, es que como va a hacer su video. ¿Cómo ves? Mira, aquí está un café latte que querías, ¿verdad? Latte, sopa, una sopa, sopa, caldo. Caldo, no, no es caldo, es sopa.